Asgjë për ne tani. Nën këtë moto, nxënësit e shkollave të mesme protestuan në rrugët më të frekuentuara të qytetit. Vendimi që në bankat shkollore të ulen vetëm nxënësit e klasës së parë, të dytë dhe të tretë të shkollave fillore, i revoltoi nxënësit e tjerë, duke u shprehur shumë decid se nuk duan që mësimi të zhvillohet online. Organizatori i protestës, njëherësh edhe kryetari i Unionit të nxënësve të shkollave të mesme, Blendi Hodaj, theksoi se kanë realizuar takim me ministrin e re të arsimit dhe shkencës, Mila Carovska, nga e cila u është premtuar pranim të disa kërkesave. Mirpo Hodaj thot se nëse nuk pranohen plotësisht kërkesat e tyre, do të ketë protesta edhe më të mëdha dhe bojkot. Ai tha se nuk ka logjik që mësimi të zhvillohet online kur qendrat tregtare, plazhet, kafenet janë përplot, por edhe duke mos harruar të përmendin prezencën e numrit të madh të njerëzve që merrnin pjesë në përtubime gjatë fushatës zgjedhore. Sot kishim një mbledhje të shkurtë me ministren e re të arsimit, zonjën Mila Carovska, për shkak se sot e kam marr postin. Ne biseduam realisht sa janë të sa munden këto kërkesa tona, sa janë të realizueshme për të marrë parasysh për planin e vitit të ri shkollor. Nesër votohet plani për vitin e ri shkollor. Ne nga biseda që realizuam dhe nga qasja inkluzive që ministra e arsimit ka dhe do të ketë, shpresojmë, disa nga kërkesat tona do të merren parasysh, por ne... Nxënësit e anketuar shprehen se mësimi online nuk ka qenë as pak efikas dhe i barabartë, si duke pasur parasysh se kushtet financiare nuk i kanë të gjithë njësoj. Po ashtu shprehen njerëzit se nuk do të shmangin bojkotin nëse kërkesat e tyre për pjesëmarrje fizike në shkollë nuk merren parasysh nga qeveria. Mësimi online nuk ishte efektiv, tashmë jemi dëshmitar se virusi si shpërndahet dhe e dim se si të parandalohet i njëti. Vendet rreth nesh tashmë kanë filluar me mësim, pse ne të mos fillojmë kur masat janë ato që mund të na mbrojnë. Mendoj që mësimi online jo vetëm për mua, por për të gjithë nxënësit të shkollave të mesme, fillore, po edhe ato më të mëdhenë se ne, nuk ka qenë as pak efikas në mënyrën të mësimit, sepse besoj që diçka që duhet mësohet nuk mësohet nëpërmes internetit, po ana fizike është ajo ana efektive më e mirë. Jo që do të bojkotojmë, po ajo është vendimi prerë që mësimi online nuk do të vazhdon më online, sepse nuk ishte as pak efekte dhe besoj që ishte një lojë e madhe, mundemi kushtimisht të themi. Jemi kundër mësimit online për shkak sepse nuk tregoi efikasitet shumë të madh, kurse edhe shumica e nxënësve nuk i kanë mjetet e nevojshme për të kyqer në mësim. Protestën e tyre e përkrahi edhe ambasada e parë e fëmijëve në botë, me gjashi. Ata thonë se nuk përzihen natës se si duhet të zhvillohet mësimi, por janë aty për të mbështetur nxënësit që zëri dhe kërkesat e tyre të merren parasysh gjatë marrjes së vendimeve. Ne nuk ndërhyjmë në atë se në çfarë mënyre të vazhdohet mësimi online ose kombinuar ose me prezencë fizike. Ne nuk ndërhyjmë në kërkesat e nxënësve. Ne vetëm ato, do më thënë, institucionet relevante do të shqyrtojnë kërkesat. Qëllimi jonë është që nxënësit të ndigjohen edhe të merren parasysh kërkesat e tyre gjatë krijimit të politikave. Para disa ditësh, ministri i shëndetësisë Venko Filipçe tha se e vlerëson si shenjë demokratike protestën e paralajmëruar të UNSH-s, ndërka qëtoj se gjatë hapjes graduale të shkollave, mësimin nga shkolla do të mund të ndjekin nxënësit e klasës së 6 të shkollave fillore dhe nxënësit e vitit të parë të shkollave të mesme. UNSH paraprakisht ka realizuar takim edhe me ministrin dhe Komisionin për Sëmundje Infektive.